ku fini është gjithvarët e të parve, partia emni nalt i shqiptarve. Ku fini, badhi yni pa përlym, e të lirë të dashuni në zemër në rym. Ku fini, vogluše tanë të mirë, ku fini, republika jo në lirë. Ku fini në ruin, mbar hirë të dëshmorve, fshatari i ri, fitore të punëtorve. Në kufi bajnë ruje vargjet e poetve, kufini në mbrojnë në qëtësine netve, në përvlusin zhëg, bor astuhi, të rimat me flet, kreshnike tanë të ri. Ushtarët e ri që erdhen për të kryer shërbimin ushtarak në kufi, u mlodhen në mbrëmjen e asaj dite së bashku me kufitar të vjetër pranë ndërtesës së postës. Çdo kufitar, çdo njësit, do të luftoj gjatë 24 orëve të ardhme për të zbatuar detyrat që do t'i ngarkohen. Shërbimi do të kryet në variantin normal, parashikohet kohë keqe me shi dhe stuhi, kujdes në grykën e uqirve, ku tereni paraqitet i vështirë. Çdo gjë ka rënë në gjumë, vetëm kufiri nuk qetësohet. Ujqerit imperialist, shërbëtor të tyre revizionist, vërtitën raskalason socialiste, por kufitaret vigjelojnë e përgjojnë në tokën e detë. Kjo është nata e parë për ushtar të ri në postën kufitare. Udhëtimi që i loshëm dhe plot përshtypje. Por tani, ata pushojnë. Vetëm njeri nuk fle, për çfarë mendon valla ju? E rënd, plot vështirësi, por fisnike është detyra jote, shok kufitar. Ti mbron punën, jetën ton paqësore. Për shokët që shërbejnë jashtë, mendon nën oficeri i rojes, i cili kujdeset që ata të gjenë zjarr kur të kthehen. Dhe komandanti që sapo ka nisur një sitin e ri për shërbim. Me gjithë kohën e keqe, çdo gjë kaloi mirë. Në luftë me vështirësi, kaliten kufitarët tanë. Mëngjes, pas natës me fortunë, natyra fillon të përtërihet. Fshati pranë postës u zgjua dhe po nis i qetë jetën. Edhe në postën kufitare fillon një ditë e re. Në dhomën politike, komandanti mbledh kufitarët e përsa ardhur. Shok kufitar, për para se ju të merni në duar pushket e të dilni në kufi,
undua tu të regoj shkurtimisht mbi historinë dhe traditat e shkëlqyra luftarake të postës son që i gjenë të pasqyruara në këtë liber. Mbrojtja e dheut Republikës Popullore të Shqipërisë është detyrë shejt e çdo qytetari. Por veçanërisht e lavdishme është detyra e armës son e armës së kufirit. Ne na është besuar përgjegjësia madhe që të mos lëm asnjë armik të prek kufirin shtetëror të Republikës son. Ashtu si në të gjitha postat kufitare, edhe këtu kanë dështuar provokacionet e shumta, orvajtjet e panumërta të imperialistëve dhe shëptorëve të tyre, nëse jetë vigjilencës kufitarve dhe popullit tonë. Këtu janë çfarosur diversante spion nga ato që kanë ardhur. E lavdishme është sidomos lufta e postës sonë në provokacionet e gushtit 1929, kur kufitarët e saj u dhanë përgjegjen e merituar monarkofashistëve grekë. Ne krenohemi me shoket tanë që kanë treguar aktet e larta trimërie e vetmohimi në luftë me armiqtë. Ne kujtojmë mirënjohje kufitarin dëshmor Luma Çaçani që u vra në përpjekje me armiqtë. Të postës sonë janë këta kufitarë që përmbushin me nder detyrën e mbrojtjen e paprekshmërisë së dheut. Në të dallurit është dhe Rështevlazja që akoma vazhdon të shërbejë në postën tonë. Ata gjen gjithnjë pranë shokëve të ri. Para se të mbaroj shërbimin ushtarak, ai ulën trashëgim të rive për vojën e madhe të luftës me armiqtë, ashtu si që lanë ati edhe para ardhësit. Njohja e hollësishme të terenit është faktor vendimtar për kryerjen me sukses të detyrës. Gjatë shërbimit, kufitari kujdesshëm duhet të di nga të manevroj me lehtësi, të njohë vendin pëllëm për pëllëm. Ai duhet të shohë gjithçka e të mos e shohë njeri. Në postën kufitare, nuk resht për asnjë qast pune për edukimin dhe përgatitjen e gjithanshme ideopolitike dhe ushtarako specialet efektivit. Armiqt janë të pabes dhe në kufi mund të pagëzohesh me zjarr që në ditën e parë. Kufitarët mësojnë me zell si të flasin atyre me gjuhën e armëve, po që nevoja. Ne duhet të mësojmë se si të bëjmë armikun të padëmshëm, sa do i egër e dinak që të jetë. Detyrat e nëlikurat të gjurmimit mund të zilën me sukses vetëm e një pregatitit të kujdeshme, këmgullse dhe me durim. Dhe ja shërbimi i parë në njësit pranë vijës kufitare. Ashtu si mësoj nga shokët më të vjetër, kufitari i ri vrojton me kujdes çdo gjë. Ç'të jetë valë kjo degë këputën në mes të ullës? Kjo është këputur disa ditë më parë. Shiko vendin ku është thyrë. Ka ngjyrën e kafesë.